Shqipëria ndodhet në Europë, më pak se 3 orë larg Parisit. Sipas Ministrisë Franceze për Punën e Jashtme, vendi mesatar është një destinacion i sigurt për turistët, shkruan Thibaut Petit në një artikull të botuar në të përditshmen franceze Le Figaro. Nëse planifikoni të udhëtoni në tokën e shqiponjave, shkruan gazeta franceze, nuk ka nevojë për vizë, mjafton një pasaportë ose një kartë identiteti e vlefshme franceze nëse jeni një turist. Vendi ofron një mot mesatar pasi rrethohet nga një vi bregdetare mahnitse dhe male të larta. Gjatë verës, Shqipëria është kudo me diell, e karakterizuar nga një mot i nxehtë dhe i thatë, shkruan Le Figaro. Shqipëria është një destinacion i ri turistik. Vendi ballkanik i hapi dyert për turistët të huaj në shekullin e 20. Stema kombëtare e Shqipërisë është shqiponja dy krenare, simboli i rezistencës shqiptare kundër pushtimit osman. Ndërkohë që kjo nuk është e para herë që media franceze shkruan e sugjeron Shqipërinë për pushime. Më parë Le Figaro sugjeronte Rivierën e Shqipërisë, duke e konsideruar si vendi me disa nga plazhet më të bukura në Europë, e duke veçuar plazhin e Porto Palermos, atë të Ksamilit, Gjipes, Gjirit të Gramës, Llamanit e plazhin e Dhërmiut.